Nga e martë e arshme më 26 april, administratës shtetërore del në ruk në protesta për rritin e pagave. Protesta të do të zhvillon qdo ditë para qeveris dhe kovendit, nëse në ndërko, qeveria nuk pranon kërkesën e konfederatës së sindikatave të lira për rritin e vlerës e pikës kapitalin në 108 denar. Si pas tyre, Me rritjen në 108 denar bruto për një pikë kapitale, automatikisht do të arhjet paga minimale 18.200 denar në administratën publike, ndërsa do të ruat edhe dalimi mes pagave. April. Qeveria ka afat dhere më 26 pril, ora 12 të përgjigjet pozitivisht në kërkesën ton të thjesht për rritjen e vlerës një pikë kapitale në të kundërtën dalim në rrugë çdo ditë nga 26 prilli nga ora 16 deri në orën 16 para qeverisë dhe kuvendit. vendit. Kjo çështje i tangon rreth 100 mijë punonjës administrativ, sa do të dalin në protestë nuk e di, por është në interes të secilit që të luftojë për të drejtat e tij dhe të dalë në protest. Konfederata e sindikatave të lira u bërë i thire deputeteve të mos votojnë ligjene propozuar për punjonis e administrativ i cili gjendet në seancën plenare, pasi si pasti me këtë ligjë pagat rritën vetën për 100-200 denar. U bëjë thiri e gjithë deputetëve që të mos të votojnë këtë liqë, sepse në këtë mënyrë rritën pagat vetëm për 100, 200 apo 300 denar. Se cili deputet që du të votoj pro këtë liqë, voton kunder interesave të punëtorve të administratës. Konfederata ka hedhur posh propozimin në lidhës të sindikatave të Macedonisë për rritje lineare të pagave në vlerë prej 2860 denar neto.